ndaj organizata funksionon tashmë që 3 vite. Po. Edhe mundohemi me ndihmu gjitha këto familje me gjitha gjana që i sillin njerëzit vullnetmir në organizat. Po kësaj radhe përveç ushqimet që po e shpërndajmë vazhdimisht për Bajram dhe gjërat e tjera, kemi bërë një kampanjë Tabaku Solidar, i cili do të përmban një 10 copa baklav, një lang edhe një 100 gram kafe, edhe një lang mundësisht edhe 1 euro i kemi kërku për transport. Po. Edhe gjitha këto familje do t'i vizitojmë ditën e Bajramit në shtëpitë e tyre, jo se ne po e bëjmë do një ndim të madhe me baklav, por të pashëm po i gëzojmë. Po i gëzojmë me i vizitu, me i hapë dyrët e tyre dhe me pas që shpondien ata me shku dikosh në shtëpi me i vizitu. Për ndrysha ata vazhdimisht marin ndimat të ndryshme në organizatë edhe do t'i zgjedhim disa familje që janë me të vërtet në gjendje shumë të randë, pasi që tash dikon rrëth gati 600 familje janë të regjistruara në organizatë.